ndërsa në të gjithë TV-t, televizionet dhe mediat e vendit tim për një viti na kanë shurdhuar veshët për shkeljen e të drejtëve të njeriut, për njeriun me tre emra edhe me tre herë dënime për burë, e kanë fjallën për Belerin, me një dënim për armbajtje paleje në Athinë, i akuzuar për ato armë të cilët ishin marrë nga grupi Mavi që bëri masakrën e Peshkopis, për cilët ne kemi dy dëshmorë të dhëut, dhe që akoma derim sot, nuk me gjithse dihen, akoma drejtësia shqiptare nuk i ka vënë para bandës së akuzuarve. Ka një dënim që duhet t'ja kujtoj gjithve juve, kolegë, të formës prerë, të gjykatës Vlorës Madje të shkuar deri në Strasburg për poshtërim të Republikës së Shqipërisë, timën dhe tuajin, dhe për cënim të simboleve kombëtare dhe i fundit për krime elektorale. Dhe ndërsa një pjesë thonë që në këtë rast SPAK-u është treguar një anshëm, më duhet t'ju kujtoj faktin që po ky SPAK-u ja ka mbyllë dosjen Belerit, sepse për munges provash. Dhe se në gjukatën e Tiranës është dukur dosja e Zotit Beleri, apo sepse Prokuria Greqisë nuk i ka këthyre përgjigje Prokurisë Shqiptare. E ndërsa them që për një viti jemi shurduar nga zhurma e Greqisë dhe në vendosën e vetës për integrimin në BE, për shkeljen e të drejtë njëriut, për njëriun edhe herë tjetër për përsëris, me tre emra dhe me tre dënime për burg, më duhet kujtoj që është pikërisht kjo Greqia i vetmi vënd, që nuk një asë një minoritet, ma dhe këtu më kujtoj edhe është shpreha famshme e Vaclav Havelit, që një shtet etnikisht i pastër është më i rrezikshëm se sa komunizmi. E ndërsa shurdhojmi për të drejtet e njeriut me tre emra dhe me tre dënime për burg, njërë nga cilët për poshtërinë të Republikës, ne kemi heshtur partupsisht për të drejta themelore të njeriut, si ajo e jetës, e lëvizjes, e pronës, fruti liris për shqiptarët e qëmëris. Sikur ne të kishim bërë për historinë dhe për të drejtën e shqiptarëve të qëmëris, ajë sa ka bërë Greqia për Belerin, do të ishim krenarë për vendosin e drejtsis, për një nga padrejtsit më të mëdha historike në atë pjesë, mbi atë pjesë Shqipëris, që u masakrua, u përzu, u vra me zerë me hekur, që të mbeste kjo Shqipëria politike që jene emni sot, që kemi sot, edhe që ju të dashur kolegë të keni mundësin që t'jeni deputet në këtë parlament. Ne jemi tërguar të shurdhët edhe për ligjin e luftës që Greqia, vëndi gjiton, mik, antari bëhes, mba në fuqit plot mbi Shqipërin, për të mbajtur gjallë pretendimet teritoriale, edhe për vore e pirin, edhe për pasojat pronësore dhe njerëzore gjithashtu. Kryesri Rama në Greqi, në Athinë, tha një të vërtet, të madhe dhe të hidhur, që na shehur gjithë këtë kohë, që është në fuqi gjendja e luftës. Sigurisht dhe pasojat e saj mbi njerëzit në radhë parë, pastaj mbi pronat. Po si është mundur që Greqia pas 84 vjetësh mban me fuqit plot një ligj lufte me ne, të cilën vetë ministri jashtëm Kocias e quan të një skizofreni balkanike, e që ministri Dendia sa herë që vinte në Shqipëri, na thoshte që kanë filluar procedurat që ta heqin. Ligjin e luftës në fakt Greqia ka vënë me Italinë, koloninë e saj dhe Shqipërinë. Në kohën që Shqipëria nuk kishte sovranitet, sepse u pushtua vetëm një vit më parë nga Italia fashiste, dhe po e kujtoj miqtë e mi që e vetëmja qeveri që përshëndeti pushtimin e Shqipërisë nga Italia fashiste, ishte qeveria fashiste me taksajt, me gjithse mas një viti e psoj vetë. E kjo Greqia, ndërsa në vitin 1927, e hoqi pjesën e partë ligjit, pra me Italinë dhe koronitë e saj, vazhdon të mbaj me pjesën tjetër, të mbetur të të njëti ligjë. Por si e hoqi Italia, Greqia me Italinë? Me atë që është standard ndërkombëtar, duke bërë një traktat paqe. Por ndërkohë, me Shqipërinë vazhdon të mbaj në këmbë. Dhe unë dëgjoj në mënyrë të përsëritur që na thonë, çfarë bëjmë ne, nuk e hiq Greqia? Po jo, përsëris miqtë e mi, që Shqipëria me Greqinë nuk është si Robinson Crusoe dhe Premti,
në një ishull të veçuar që Robinsoni thot prendit i kërësun zdu. Ne jemi dy vënde antare të NATO-s. Greqia është vëndi bashkimit Europian. Ne jemi vënd kandidat. Ne jemi dy gjiton, jemi dy miq. Pa dyshim që jemi dy popuj mise edhe historia në ngërthejet. Por ne s'duhet harrojmë që shtetet janë konkurent, janë rival dhe kanë interesa. E sa të ekzistoj kjo bot, Shqipëria do jetë gjithmonë në konkurencë, në rivalitet për ekonomin, për konkurencën, për turizmin, për peshën, edhe me Greqinë, edhe me Serbinë. Si është e mundur që ne për gjithë të vite, shteti shqiptar, në që se Greqia nuk do, nuk pranon, da? Pse nuk i adresojme ne ministrerit NATO-s, ministri joni jashtë në takim në radhës kërë ministri qeveria, i dhe ore, ka i ligjë luftën me disë neshë. Kjo mund tjetë një rrugë shumë e mirë. E dëgjova kryeministin Rama që ju referua të shpërngulurve me dhunë të partisanëve tanë në fund të luftës së dytë botërore. Sigurisht që thënë kështu është një gjë pozitive. Besoj që zoti Rama ka pas parasysh këtu që nga veriu i Greqisë nuk janë shpërngulur vetëm çamët e periot, por edhe nga fodorina dhe kosturi, por unë duhet t'i kujtoj kryeministit Rama, qeverisë shqiptare, juve të nderuar kolegë deputet, që ka një ligj të parlamentit të Shqipërisë të vitit 1994, që njeh 27 qershorin si ditën e gënocidit mbi shqiptarët e Çamrisë. Ka një rezolutë të këtij parlamenti, që është rezoluta mbi shqiptarët e Çamrisë, dhe asnjë smundet do t'a barazoj Çamrin me termin vorjo e pirë, që është një term irredentist. Të nderuar kolegë, çka kemi bërë ne për gjithë këto vite? Ne kemi heshtur për të drejtat dhe interesin tonë kombëtar. Kemi heshtur se mos mërzisim Greqinë. Shumë kanë thënë shpëtim, leje për momentin këtë punën e Çamrisë se na mërzitet Greqia. Po mirë, kam një pyetje për t'ju të nderuar kolegë. Duke u sjellë kështu, ne kemi pas marrëdhënie të mira me Greqinë? Jo. Sa herë ne jemi ndodhur në kriza ciklike? Ju lutem konfirmoni. Po e përundoj. Por pa dyshim më duhet ju kujtoj miqtë e mi se ndërsa ju, apo kush intimidohet, thot prisni. Ne çdo ditë, prindrit tan, baballarët tan, gjyshrit tan, njerëzit tan të shtëpisë, ndrojnë jetë edhe ata dëshmitarë okular. Vetëm në 6 muajt e fundit, miqtë e mi, në gjatë mërgjyshi, Resul Demi, Hektor Sejko, Ibrahim Hoxha, dëshmitarë okular të masakrës mbi shqiptarët e Çamrisë, kanë ndruar jetë. Baba im është 82 vjeç. E sa do të presim? Por ne jo vetëm kemi pas marrëdhënie të mira, por gjithmonë kemi pas histori me vorjo pir, me homogjen, me hapje shkollash greke, konsullatash, me varrezat ushtarëve grek, me detin, me tokën, vazhdimisht këtë punë kemi bërë. E unë besoj miqtë e mi që ka një rrugë tjetër, me cilët ne të përballemi me miqtë tanë dhe me komshitë tanë. Është rruga e dinjitetit, reciprocitetit, që të rrim tavolinë dhe t'i diskutojmë ata, gjejmë kompromisin, zgjidhjen edhe për çështjet që do të akseleronin pa dyshim edhe marrëdhënies midis Shqipërisë dhe Greqisë. Dhe për ta përfunduar, të nderuar koleg deputet, kam një thirrje për gjithë ju këtu sot. Kam shumë vite në këtë sallë dhe kam 33 vjet që kam dëgjuar që ne pa dyshim që kemi bërë shumë mirë për Baltën me njëri tjetërin. Kemi qenë armiq në sallë edhe koleg në kafen e parlamentit. Kam parë gjithmonë që e kemi trajtuar njëri tjetërin që nga një anja në ëngjit, nga krau tjetër janë djajtë. Por të nderuar koleg deputet, ka një gjë, ka një arsye shumë të madhe që ne të bëhemi bashkë, që ka të bëjë me interesin kombëtar, që ka të bëjë me ato vijat e kuqe të politikës së jashtme për të folur hapur për Çamrinë, për ligjin e luftës, për çështën e pensioneve, sepse kjo do të na bënte nderne dhe do të ishim vërtet parlamenti i Shqipërisë. Kjo është thirrja ime për ju, besim plot që ne këtë gjë do ta bëjmë. Ju faleminderit. Fjalën e ka zoti Braça.